Një vëmorot dëpëmëne, dopsuar dhe ndasit e thella ndër partijake në kampin politik shqiptar, i lënë hapësirë LSDM-s që pasit e janë miratura ndryshimit kushtetuese të mendoj edhe për gjedhet e parakoshme. Kështu vlerëson një prononcim për Zhurnal Gazetari dhe opinionisti Naim Sinani. LSDM dhe lideri i tyre Zoran Zaev në këto rrethana mund të llogarisin të përfitojë më shumë vota edhe nga votuesit maqedonas edhe nga ato shqiptar, ndërsa vendimet populiste që kanë të bëjnë me rritje të ndihmës sociale, rritje të subvencioneve apo pagave, vetëm e përforcojnë pozicionin e LSDM-s dhe kryeministit Zaev që së bashku me zgjedhjet presidenciale vendi të shkojë në zgjedhje parlamentare. Por nëse Zaev vendos të çojë vendin në zgjedhje të parakoshme, me siguri do të synojë që partia e tij të fitojë 2/3 e deputetëve, ku do rritje e numrit deputetëve shqiptar, deklaroi Sinani për Zhurnal. Sipas si në atë rast mund të ndodhë që për herë të parë në historinë e vendit në koalicionin qeveritar të mos ketë parti shqiptare, pasi LSDM pozicionet në ekzekutiv do t'i rezervonte për kuadrë shqiptar të kësaj partie.